Aleksandar Mitrovic foli pas ndeshjes që Serbia fitoi 1-3 ndaj Andorrës. Transferta nuk ishte as pak e lehtë ndërsa u vulos nga penalltia e kapitenit. 31 vjeçari pati pretendime për raste të tjera ndërsa la të kuptohet se penalltia e akorduar ishte më pak e ndëshkueshmja. Mëtej ftoi ekipin të besojë te mrekullia duke kujtuar se Andorra do jetë transfer të vështirë për Shqipërinë. Uniteti nuk ka qenë kurrë problem, as tani nuk është, e thash tashmë që kjo është një provë e madhe për të gjithë ne. Fatkeqësisht humbja kundër Shqipërisë e ndedh dhemb, por ne reaguam pozitivisht dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Ishte sfiduese, shpresojmë që Shqipëria të dështojnë atë transfer, jo një ndeshje e lehtë në Andorrë, kështu që pas ndeshjes do të veçoja vetëm ato 3 pikë dhe do të vlerësoja trajnerin dhe ekipin e tij që bën një punë fantastike. Ata kishin vetëm një ditë dhe analizuan gjithçka. Kanë mbetur dhe 2 ndeshje dhe për sa kohë që ka shpresë, ne do të luftojmë. Çfarëdo që të ketë ndodhur, ka ndodhur. Për sa kohë që ka një fije shpresë, ne do të luftojmë për të bërë më të mirën tonë. Ne besojmë në një mrekulli. Kushdo që beson në mrekulli, ndonjëherë ato bëhen realitet. Na nënvlerësonin kundër Portugalisë. Ky është mesazhi im për shokët e ekipit. Mora një shenjë në një duel. Më goditi pa top, mund të kishte pasur 2 ose 3 penallti të tjera. Ajo që dha gjyqtari ishte më pak penallti se të tjerat. Kam luajtur edhe në Premier League ku loja është fizike. Sot ishte mundje dhe judo, jo lojë fizike. Një ndeshje ishte e vështirë dhe një transfer të vështirë. Fituam 3 pikë dhe mbetëm gjallë, u shpreh Mitrovic pas fitores 3-1 ndaj Andorrës.